Bashkimi Evropian thotë se është në dijeni të synimeve të Kosovës për të paraqitur aplikimin për antarësimin në Bashkimin Evropian, por e ka qartësuar se traktati BE-s përcakton procedurat për parafrim për antarësim. Zëdhënësja e BE-s, Ana Pizonero, në një konferencë me gazetarët në Bruksel, ka thënë se i mbetet këshillit që të marrë në konsiderat aplikimin. Komisioneri Varheli pati sot një takim me zëvendës kryeministrin e Kosovës. Kosova e ka bërë publike synimin e saj për të aplikuar për antarësim në BE. Natyrisht që kjo nuk na takon neve ta komentojmë. Traktati BE-s është i qartë për sa i përket procedurave për aplikim për antarësim, dhe ju e dini se i takon Këshillit nëse dhe kur do të mbërrijë një kërkesë e tillë që ta shqyrtojë atë. Bislimi po qëndron në Bruksel për një vizitë zyrtare dhe është bërë me dije se vizita e tij përputhet me synimet e Kosovës për të paraqitur aplikimin për antarësimin në Bashkimin Evropian. Kryeministri Albin Kurti ditë më parë ka thënë se aplikimi për antarësim në Bashkimin Evropian do të ndodhë brenda këtij muaji. Këtë të njëjtë ai ishte në Vjenë ku u takua me Lajçak për të folur për antarësimin në Bashkimin Evropian.